Përshëndetje dëgjues, jemi në Radio Kontakt në këtë speciale të ditës ku sot do të zhvillojmë një bisedë me mjeken psikiatre Ariana Reli, e cila do të na tregojë se si mund ta kalojmë këtë periudhë të vështirë ku të gjithë ndodhemi aktualisht. Është një situatë pandemie globale ku stresi dhe ankthi na ka pushtuar, por që duhet vërtet të jemi në formë të kujdesemi për shëndetin ton mendor. Dhe Ariana Reli është një ndër profesionistët më të njohura të shëndetit mendor këtu në vendin ton, dhe unë kam vërtet shumë kënaqësi që e kemi në këtë bisedë telefonike. Përshëndetje. Mirë dita, falinderit për vlerësimin, të gjithë do doja të kujtoja që trimi i mirë është me shok shumë. Kështu që unë vërtet gjej rastin edhe që të përshëndes gjithë kolegët e mi që gjithashtu janë në front për të përballur këtë lloj epidemie që tashmë nuk është vetëm e virusit, por është edhe psikologjike. Kështu që duke startuar nga kolegët e mi psikiatër, psikoterapistët, të gjithë personelin mbështetës, siç janë punonjësit social, infermierët e shëndetit mendor, sigurisht të gjithë stafet mjekësore të gjithë vendit kudo që ndodhen. Kështu që kjo gjë erdhi ashtu me të keqen e vet për të treguar që vërtet ka gjëra që funksionojnë shumë mirë kur objektivi është shëndeti i personit. Dhe më vjen mirë që është rasti gjithashtu që të falenderohen dhe njëherë Mantel Bardhët që kanë bërë vërtet punë fantastike në menaxhimin dhe në trajtimin e rasteve jo vetëm fizikisht, por edhe psikologjikisht të tyre. Dhe një ndër to jeni edhe ju, zonja Reli, kështu që një falënderim i madh. Shkon, besoj në këtë periudhë ke pasur vërtet punë. Njerëz që telefonojnë, që kërkojnë ndihmë nga ty. Në fakt, puna ka qenë pavarësisht që fal ju medjave, qoftë auditive, qoftë vizive, qoftë shkruara dhe online, jemi përpjekur që të shpërndajmë mesazhe për mënyrën se si mund të konceptohet dhe si mund të menaxhohet mirë kjo situatë stresi. Gjithsesi, kemi qenë të pranishëm të gjithë ne me anë edhe të telefonatave, shumë lehtësisht arritshëm online për të suportuar këdo për sa mund të profesioni jonë na lejon që të abstragojmë. Sepse unë desha vetëm të shpjegoj diçka, duke qenë se kjo është një përfshirje psikologjike e personit dhe duke konsideruar si secili nga ne një individualitet i cili ka mënyrë reagimi krejt të veçanta, imagjinoni se sa një profesionisti i duhet të fusë të gjitha shqisat e veta në punë për të vërtet për të abstraguar për rastin që i kërkon ndihmë, pasi profesioni jon kushtin numër 1 e ka kontaktin ball për ball dhe sy më sy dhe do live, sepse kështu ti e ndjen të gjithë emocionin, tërthorazi dhe krijon atë lloj feeling të dyja palëve për ta zgjidhur rastin në më të mirën e mundshme. Po gjithsesi të paktën është një mënyrë që ne jemi prezent tek njëri tjetri dhe mund ta ndihmojmë mbase jo në 100% të asaj çka do të bënte një takim ball për ball, por sidoqoftë në zgjidhje të situatave që janë më emergjente. Kështu që telefonata pa fund, kanë qenë telefonata sistematikisht në të gjitha orët e ditës, të them të vërtetën na kanë kursyer natën, por që duke ditur që dhe pa gjumësia është një nga shenja, por që gjithmonë jemi munduar me anë të bashkëbisedimit edhe telefonik të zgjidhim pjesën më të rëndësishme të këtij stresi akut nëpërmjet qoftë këshillave dhe qoftë ndërhyrjeve tona me suporte vitaminike, me diçka bimore dhe me ndonjë ndërhyrje të një klase që është tashmë shumë e gjetur për trajtimin shumë të përkohshëm të këtij stresit aktual. Vërtet. Zonja Reli, ne fjala që kemi dëgjuar më shpesh në këtë periudhë është karantina. Sa e vështirë është të qëndrosh në karantinë?
vetë detyrimi që i bëhet qenies njerëzore për të kufizuar liritë e veprimit si dhe të ndërveprimit social, është një stresor goxha i fuqishëm për çfarë edhe një mirë funksionim të shëndetit mendor mund ta cënoj ata. Sepse të gjithë ne jemi persona që kemi një lloj energjie brenda nesh, një bonus energjetik, të cilin duhet ta shpalosim gjatë ditës, duhet ta konsumojmë, por për ta zëvendësuar gjithashtu. Dhe i gjithë ky kusht i vendosjes së së cilit nga ne në hapësira të kufizuara, jo vetëm hapësira të kufizuara që janë metra katror që secili nga ne i ka në shpinë e vet të ndryshëm, por edhe për faktin të kufizuar edhe në raportet tona të ndërveprimit. Një person që ka pasur një punë ku hynte, dilte, përshëndetej, trajtonte raste në bashkërendim me kolegët e tij, mërzitej, zemrohej, gëzohej, këtë e bënte në një atmosferë të përbashkët, ku kjo atmosferë është kurrur shumë dhe e ka detyruar që këtë lloj ndërveprimi ta ketë vetëm brenda këtyre metrave katror dhe me persona familjar ku shumë mirë mund të gjendet gjuha e përbashkët, bile më shumë se me ata me kë, por nga ana tjetër dhe shumë lehtë mund të hysh në një rutinë e cila stimulon një lloj irritabiliteti që ndjehet përgjithsisht në ajër dhe që mezi pret valvën e parë të shkarkimit që të plasi një konflikt mbase kur e gjykon komplet, që mund të jetë komplet pa kuptim fare, por që është mbi bazën e këtij tensioni emotiv që secili nga ne bart dhe mezi pret që ta shkarkoj edhe për fatin e keq dhe gabimisht në këto kushte. Kështu që të gjitha këto janë element që karantina i ka do apo s'do të përpiqesh apo jo që ta zbusësh të gjithë të tension të krijuar, sepse qenia njerëzore kështu është e ndërtuar në fund të fundit. Duke marrë parasysh që personat që vuajnë më shumë janë ata që kanë qenë vërtet aktiv, domethënë që kanë pasur një punë me shumë ndërveprime, aq më tepër një punë që mund të ketë kërkuar dhe një lloj angazhimi fizik, i cili bën të mundur shkarkimin e atij hormonit të stresit ose të adrenalinës që e quajmë ne. Kështu që këto janë personat që e kanë vuajtur më tepër këtë gjë. Si reflektohet stresi, ankthi tek këta persona? Stresi dhe ankthi janë që nga ai më minimal, për shembull me këtë irritabilitetin që unë përmenda më përpara, me një lloj këtë dispnen ose frymarrjen e vështirësuar, ndonjëherë me ndjesi si mpirje, djersitje, qofte ekstremiteteve po dhe të gjithë trupit, me në një dhimbje koke, me një shpërqëndrim, do me thënë, që duket sikur edhe kujtesa po fillon të kompromentohet, gjumi mund të ndryshojë ritmicitetin ose mund të shkurtohen orët e gjumë, e orët normale të gjumit, mundet të fillojë edhe një lloj lodhjeje e përgjithshme që është dikë mund të bëjë merak, por që nuk është gjë tjetër vetëse pasqyrë e kësaj lodhjeje nervore që pasqyrohet edhe fizikisht në një lloj apatie të funksionimit. Kështu që këto janë shenjat minimale që mund të shfaqë një person dhe që nëse kjo karantinë nuk zgjat shumë, personi sigurisht që vjen në normalitetin e tij shumë shpejt. Por nëse periudha e karantinimit zgjat më tepër, duke qënë se edhe nuk keme mundësi që gjithë tension të shkarkojmë me një aktivitet fizik që duhet bëjnë në natyrë dhe me ritëm pak sportiv,
mund të amplifikoj gjendje që mund të komplikohen pastaj me angst më të shprehur, me atake paniku, me ndryshime të humorit, dhe që do kërkojnë patjetër edhe ndërhyrjen e specialistit dhe të parë ndërhyrjen e mjekut psikiatër. Doktoresh, ndoshta është një pyetje që mund t'ua kem për të gjithë, por si mund ta përballojmë panikun ndaj pandemisë që tashmë është nëpër masa globale? Po, në fakt kjo është pyetja që bëhet dhe normalisht dhe ne të gjithë specialistët e shëndetit mendor kemi përgjigjet tona pa diskutim, sepse kjo është një situatë stresante dhe ky është objektivi i punës tonë. E para gjë që duhet bëj se cili nga ne është pranimi i situatës. Është shumë e rëndësishme që të mendosh që kjo është një situatë e cila nuk është e thjeshtë, edhe komplet papritur, na sulmoi komplet papritur, edhe psikologjikisht, por ama ne jemi të gjithë nga një kraj barikadës. Pra kjo ka një gjithë përfshirje. Do të thotë secili nga ne duhet ta mendoj që nuk jam unë i destinuar i këtij fati të keq, ashtu si unë janë miliona, është gjithë bota tashmë. Kështu që ne duhet ta pranojmë këtë situatë për të mos krijuar minimalisht konfliktin psikologjik, domethënë, dhe luftën e të kundërtave. Unë do doja të ishte ndryshe, por nuk është ndryshe. Pra, të jemi me këmbë në tokë dhe të shikojmë që këtë situatë e kemi përballë, do ta përballojmë, nuk është vetëm me ne dhe duhet të ecim përpara për ta tejkaluar. Kjo është ky stadi numër 1. Tjetra gjë është çfarë ne duhet të investojmë në shëndetin ton për të rritur fort forcat mbrojtëse të tij, në mënyrë që këtë situatë ta përballim me kosto sa më minimale. Dhe për këtë pa diskutim që janë çfarë ne në fakt duhet të ta kemi në të përditshmen tonë, jo të ndërgjithsohemi kur na vjen armiku përballë. Jeta e shëndetshme është nishi që ne të përballojmë sa më mirë streset. Aq më tepër sot duhet të kujdesemi gjithnjë më shumë për jetën e shëndetshme, sepse vetë stresi ul imunitetin që na bën ne më të brisht për të sulmuar qoftë nga virusi, po qoftë edhe nga infeksionet e stinës apo problematikat e stinës. Kështu që jeta e shëndetshme presupozon e para që ne të mos abuzojmë me ato lloj substancash që nuk janë pro mirë funksionimit të shëndetit mendor. Duket një këshill naive, po kafja është armiku jon në këto momente, sepse ajo rrit fort adrenalinën që na e ve kundër stresit që ne tani po përballojmë. Vërtet shumë interesante, duke qenë se ne shqiptarët jemi shumë kafedashës. Po, gjëja alarmi i parë ishte e para te unë, do me thënë, o, zotë, mbyllën gjitha ku do gjej kafe. Dersa u gjëmë dhe zgjidhja e kafe, do me thënë, por, duke gjënë se të ashtike shumë kohë të lirë, të qonë edhe instikti, do me thënë, po ikit pi një kafe. Vërtet. Ma dje dhe në shtëpi mundohemi, ndoshta bëjmë 2 dhe 3 kafe se dhe mërzitemi, por që ka vërtet shumë e dëmshme. E kemi kështu dhe si përdorim social në kafen, po në fakt tani duhet të limitojmë përdorimin e saj tek një kafe mëngjesit, domethënë në ditë. Dhe ai që sugjerohet shumë më tepër dhe fort në këto momente është sigurisht çaji i kamomilit. Mirë është që të bëhet me qumësht, sepse qumshi është një nga lëngjet që ka përmbajtje shumë të lartë serotonine dhe që është hormoni që na ndihmon tani për të mirë funksionuar. Pa tjetër frutat zarzavatet që kanë shumë mikroelemente, që kanë fibra shumë që në ndihmojnë dhe në tranzit, sepse jemi të detyruar të bëjmë deri diku një jetë sedentare dhe ky mund të bëhet problemë vete. Është në asnjë mënyrë përdorimi egzageruar i alkoolit, që është një tendencë që vërehet nga studimet, vërehet rëndom në çrregullimin e stresit akut gjatë traumës dhe pas traumës. Kështu që duket si një mpirës i mirë i problematikës aktuale, por që nuk është në asnjë mënyrë zgjidhje, sepse kjo jo vetëm do krijoj varësinë, por rrit shumë dhe irritabilitetin në një kohë të dytë kur vjen dehja alkolike dhe është një nga komplikacionet më të rënda të përdorimit dhe abuzimit të alkoolit.
Në Britani, për shembull, lexova në një studim që ishte bërë, njerëzit po pinin më shumë alkool gjatë kësaj periudhe dhe po hanin edhe më keq në krahasim me më përpara. Sepse vetë stresi të bën që të hash keq, ke nevojë shumë më tepër për karbohidrate, ndërkohë që rritet obeziteti sjell ndryshime metabolike, këto ndryshime metabolike çojnë ndryshime hormonale. Ne mjekët i dim fare mirë këtë lloj zinxhiri, domethënë që ndodh në organizëm, por është mirë që vërtet ta di gjithkusht tani për të paktën për të investuar çfarë mbi bazën e këtyre njohurive ne mund të mbrojmë veten tonë. Është e vërtet kjo, pasaj dihet që Anglia e ka tendencë përdorimin e alkoolit dhe kjo është një arsye në thojza më shumë për ta abuzuar, por është deri diku fatale, domethënë. Pjesa tjetër është pa diskutim aktiviteti fizik. Aktiviteti fizik është një nga dhuratat që ne mund t'i bëjmë organizmit aktualisht, sepse duhet patjetër të shkarkojmë këtë adrenalin që e kemi me tepri. Secili nga ne e ka me tepri. Edhe qoftë edhe duke u informuar nga media, duke parë gjithë këtë terror që është krijuar, jo për fajtë të mediave, por për nga dëshira për të qenë informuar, domethënë. Dhe është një komponent që e ka rritur fort adrenalinën, kështu që aktiviteti fizik është ai që bën të mundur që të shkarkohet adrenalina. Duhet të improvisojmë ushtrime fizike, bile cardio do ishte shumë mirë, sepse ato e mundësojnë më tepër shkarkimin e adrenalinës. Për fatin e mirë, në të gjitha rrjetet sociale tani, si në Instagram, Facebook, po dhe në televizion, unë kam parë që ka emisione specifikisht për ushtrime të tilla që na ndihmojnë ne që ashtu si dikush mund të ketë humbur palestrën, por dhe një dikush që nuk e ka frekuentuar më para, apo nuk e ka pas në ritmin e tij të ditës, në regjimin e tij të ditës një aktivitet fizik, sot e ka indikacion absolut për ta bërë, e ka detyrim ndaj shëndetit për ta bërë. Kështu që të paktën një orë e gjysmë në ditë duhet patjetër që ne të lodhemi për ta ndjerë këtë shkarkim të bërë të adrenalinës. Gjëja tjetër është edhe bisedat me miq. Fal teknologjisë ne sot mund të gjejmë edhe miq të harruar tanë, domethënë vetëm për ato që kanë kohë gjithmonë për të bërë këtë gjë, edhe mbase koha është me tepri për disa. Kështu që ne në këtë lloj raporte sociale deri diku na mbushin këtë handicapin që na ka krijuar pamundësia për t'i takuar, për t'i përqafuar njerëzit tanë që i duam fort. Edhe nga ana tjetër duhet patjetër edhe këto bisedat brenda familjes. Shumë shpesh kemi gjëra të pathëna që do prisnin çastin e duhur, ndoshta këto janë momentet e duhura për ta bërë këtë gjë dhe për të çuar më tej ide dhe bashkëpunimet tona për të rritur kështu edhe cilësinë e raporteve tona brenda familjes. Përgjithsisht këto janë ato çka se pastaj gatimi, librat e bukura, qëndisja, çfarë ne hobesh dhe dëshirash kemi brenda nesh, është vërtet momenti që të japim një bonus sa më të mirë vlerësimit ton për ta rritur, edhe për të bërë sfidën e radhës ndaj këtij bastardi që të shpresojmë që do largohet shpejt. Sa më shpejt, do largohet sa më shpejt. Unë doja të ndalesha pak edhe tek rëndësia e gjumit, duke qenë se shumë njerëz tani ankohen se flen shumë vonë, mund themi nga ora 2 e 3 e natës, do shta çohen shumë vonë të nesërmen ose çohen herët, sa i rëndësishëm është gjumi në këtë periudhë dhe jo vetëm. Sigurisht gjumi është shumë e rëndësishëm, edhe pse në gjykimin tonë si profesionistë deri diku këto ndryshime të orëve të gjumit janë të justifikuara me çfarë aktualisht ne po përjetojmë.
të mendosh një njeri që deri diku ka qenë në aktivitet në të përditshmen, ka lodhur edhe trupin, po edhe mendjen për të për t'ia dalë punëve të ditës, ai sigurisht i ka dhënë të gjithë shansin një gjumi të mirë për t'u bërë në orën e vet dhe për orët e veta. Sot një pjesë e mirë nuk e bëjnë këtë. Pra nuk e harxojnë dot këtë energji dhe kjo i bën që gjumi të fillojë dhe të largohet si orar. Por nga ana tjetër janë edhe streset, sepse një pjesë e familjeve ne dim që po vuajnë edhe andrallën e pjesës ekonomike që shumë nga familjet kanë punuar për të ngrënë për ditën, ndërkohë që tani mund të jenë vërtet edhe në një ngërç ekonomik që nuk është problem i vogël për ta vuajtur edhe gjumin e tyre. Jam pa gjumë se kam halle, do me thënë, është një nga gjërat që t'i themi gjërat ashtu si që janë. Dhe këto janë arsyetimet për çfarë një gjumë mund të mos jetë i mirë, por gjithsesi gjumi është një pasuri që çdo njeri duhet ta mbaj fort. Unë nuk do isha për ndërhyrje me gjumë sjellës në këtë fazë, përsa ko ka një logikë që ky gjumë të jetë deri diku jonë në më të mirën e vetë, por nga ana tjetër do të këshilloja çdo kënd që redukton këto orë të gjumit në më pak se 4 deri në 5 orë, që të kërkoj ndihmën për të parë se çfarë historiku ka me pa gjumësinë vet dhe sa e rëndësishme është që të rregullohet me ose me medikamente ose me ndërhyrje të tjera gjumi i këtij personi. Dihet që gjumi është bateria që ne na bën të ecim përpara me anë të gjitha qendrave që i mban truri dhe mendja jonë. Kështu që është patjetër një bonus që ne duhet ta kemi për të çuar mbavajtjen tonë përpara. Pasi pa gjumë jemi më të brisht emocionalisht dhe shumë më të dobët për të përballur gjithë të stres që është në ambient. Këto ditë kemi lexuar pafund informacione që lidhen pikërisht me koronavirusin, jo vetëm për vendin ton, por edhe për Shqipërinë. Si ndikon në psikologjinë ton këto lajme? Është mirë që secili nga ne të jetë i informuar, sepse pa informacionin, për shembull, ne do vazhdonim të ishim në ato rregullat tona të përditshme, një çik do t'i anashkalonim për si nga natyra e njeriu që i tenton gjithmonë të bëjë të kundërtën, por dhe nuk e shikon rrezikun në sy për sa kohë nuk e ka afër fare. Dhe deri këtu, pa tjetër që ne duhet ishim mirë të informuar për çfarë rreziku na ka nose nga afër. Nga ana tjetër, përsëri informacioni duhej për të parë se sa ky virus ishte enigmatik, çfarë lojërash bënte për mendjen, jo, më fal, për trupin e njerëzit, sepse dihen komplikacionet e tij. Pavarësisht që është shumë përfolur si vdekje prurës, por kjo që sigurisht mori jetë të tëra, por jetë që kishin pas problematika shumë signifikative para rendse, kështu që ishte si të thuash ajo pika që derdi gotën të trupi problematika dhe të gjithë numrin shumë i lartë i vdekjeve u bë një kërcënim më tepër psikologjik për secilin nga ne, sesa një rrezik i vërtet për çfarë personi mund të ishte shumë i shëndetshëm dhe që në shumicën e rasteve e ka përballuar goxha mirë edhe sulmin e këtij virusi. Por që gjithsesi lajmet ekstreme dhe sidomos fake news-et janë ato që kanë manipuluar më së shumti mendjet tona duke i futur në përsihatje dhe në gjetje që nganjëherë nuk janë edhe shumë racionale, duke rritur kështu nivelin e stresit tek secili nga ne.
Kështu që sistemi informacionit është shumë i rëndësishëm, por është duhet të jetë po aq mirë i filtruar për të shkuar dhe për të marrë tamam për të shkuar në interesat e individit dhe për të mos cënuar shëndetin e tij psikologjik dhe mendor aq më tepër. Po fëmijëve duhet t'ua shpjegojmë se çfarë po ndodh realisht? Unë them që shumica e fëmijëve e ka marrë vesh se fëmijët bëjnë sikur nuk dinë, po e marrin vesh në hajër se çfarë po ndodh. Domethënë, megjithatë kanë qenë përsëri subjektet më vulnerabël par nga këndvështrimi ynë psikologjik, domethënë, sepse të mos harrojmë që të gjithë ne kemi ardhur nga pasojat e tërmetit. Dhe fëmijët kanë qenë po ashtu ato më të pambrojturit për momentin, sepse jo vetëm kanë vuajtur një gjë të papritur dhe shumica e tyre bile të gjithë fëmijët nuk e besoj se kanë pasur në eksperiencat e tyre një tërmet më përpara, por në një farë mënyrë madje edhe ne nuk e kemi pasur këtë eksperiencë që jemi dhe. Këtë fëmijëti. Jo, sigurisht është një brez i tërë, do të thënë që nuk e ka përjetuar tërmetin, po nga ana tjetër fëmijët janë edhe shumë më të ndjeshë, mekanizmet e tyre të mbrojtjes janë më të paformuar, kanë parë prindër të alarmuar dhe të tmerruar pikërisht për ekzistencë të fëmijëve, shumë figurë mbrojtëse dhe shumë protektiv dhe normalisht ndaj fëmijës. Kështu që ai lloj alarmi i parë nga këta fëmijë me rastin e tërmetit kanë lënë gjurmën e vet. Vjen pikërisht mbas 3 muajve, vjen ky lloj episodi që cënon edhe një herë emocionalisht ata, por që për fat i gjen prindrit më të përgatitur dhe që unë të paktën kam bërë re nga eksperjenca ime që ka pas ndërhyrje shumë të mira nga prindrit për t'i suportuar, për t'i ndjekur pas hapi nga afër, për t'u organizuar me ta në qoftë edhe në ato lojrat që i pëlqejnë këtyre fëmijëve, në vizatimet, në këtë lloj solidariteti për të qëndruar në shtëpi me benda, duke pikturuar çarçaf. Në lagjen time janë 3-4 çarçaf të nderur në balkone që tregojnë që prindrit vërtet kanë bërë një punë shumë të mirë tek ta fëmijë. Dhe që pjesa e programeve të reja online të shkollës, gjithashtu i ka marrë një pjesë të kohës këtyre fëmijëve, i ka angazhuar për të mos i lënë në fantazinë e tyre që të mendojnë me veten e tyre se çfarë po ndodh dhe çfarë lloj alarmi është në atmosferë, të themi. Puna me fëmijët nuk do pushoj, jam e sigurt, sepse ato do ristartojnë në rutinën e tyre, gjë që na vjen ne profesionistëve të shëndetit mendor në pozita pune edhe një herë tjetër për të bërë programe të veçanta edukuese në mënyrë që të evidentohen ato subjekte që nuk e kanë toleruar shumë mirë këtë situatë, edhe që se jo çdo kush reagon, secili reagon në mënyrat e veta, po kështu ndodh edhe me fëmijët, kështu që kjo do jetë një projekt për të ardhmen pastaj, po që mbeten fëmijët subjektin më në fokus. Doktoresha, do të jemi njësoj, do të diktoj kjo situatë ardhmen tonë? Unë mendoj se edhe pse ne i kemi mekanizmat tonë të përshtatjes dhe këto na bëjnë që ne të tejkalojmë situata nga më të vështirat, ashtu siç ndodhi dhe me tërmetin për shembull, apo siç na ndodh përditë me sfidat e jetës. Kjo situatë do kaloj, por un mendoj që do ta ketë koston e vet. Dhe për sa i takon profesionin, domethënë unë e shoh që niveli i ankthit do të jetë goxha më i rritur mbas kësaj që ne po kalojmë, sepse vet mënyra se si erdhi, sa në rrezik vuri secilin nga ne,
si sulmoi rëndësishëm edhe mekanizmat ton të mbrojtjes, të përshtatjes, të reagimeve, por dhe sa pak mundësina la që ne të kompensojmë dhe të bëjmë më të mirën ton dhe maksimumin ton për të neutralizuar këtë lloj toksiciteti, them që do ngeli një lloj shtrese e cila do kërkoj ndërhyrje. Megjithatë, unë mendoj problematikën deri tek një ankth që do jeti ku do gjetur. Ne gja kishim filluar të shikonim ankthin si një nga problematikat më frekuente në popullat. Kështu që them që ankthi është ai që do dominoj edhe një herë tjetër në problematikat e shëndetit mendor, por që për fatin e mirë dhe që është lajm shumë i mirë, është një nga shqetësimet për ne profesionistët më të thjeshtët për të trajtuar, më lehtësisht të kalueshme nga individi dhe më mirë të trajtueshme si nga ana psikologjike, por dhe nga ana mjekësore, sepse sot ka medikamente që janë të mrekullueshme për ndërhyrje, që kanë jo vetëm shumë pak efekte anësore, por që edhe startojnë shumë shpejt në benefitet e tyre dhe japin rezultate fantastike në çrregullimet e ankthit. Se e them me bindje të plotë, sepse tashmë jo vetëm që kam një eksperiencë shumë të gjatë në fush, por edhe sepse jemi shumë mirë të updateuar me çfarë sot farmaceutika ka futur trajtime për në përgjithësi për problematikat e shëndetit mendor, por specifikisht për çrregullimet e ankthit. Doktor, ishte shumë e qartë, shumë e sakt në gjithçka folëm sot. Besoj na ke dhënë një ndihmë shumë të madhe. Faleminderit, unë ju falenderoj gjithmonë dhe ju që na bëni të mundur që ndihmën ta shpërndajmë në popullat me anë të këtyre emisioneve dhe të ftesave që na bëni. Nuk e di nëse ke ndonjë këshill ose ndonjë mesazh për dëgjuesit e Radio Kontakt, por edhe për të gjithë shqiptarët. Unë në fakt do të shfrytëzoj këtë rast për të thënë edhe një herë që atë barrierë që secili nga ne ka bartur për problematikat e shëndetit mendor, atë paragjykim që kanë mbajtur jo vetëm për çfarë një person mund të vuaj edhe një herë në jetë, ndryshime emotive apo probleme që duan ndërhyrje nga profesionistë të shëndetit mendor, çfarë paragjykimesh bartin medikamentet tona që unë jo më kot them që vërtet janë yje në dorën tonë tashmë, do të doja shumë të tejkaloheshin, të mendohej që sot problemi i shëndetit mendor është problemi njësoj si për shëndetin, si për problemet e tjera të shëndetit, dhe ta mendojmë trurin si organin që është sulmuar shumë fort dhe që në asnjë mënyrë nuk duhet të mbajmë paragjykim, sepse kështu ne zgjasim kohën e vuajtjes tonë, zgjasim kohën e ndërhyrjeve që ne do na rregullojnë në mënyrë fantastike cilësinë e jetës. Kështu që duke menduar që nga afër sot askush nuk është normal, gjithkush duhet ta kërkojë ndihmën në momentin më të parë që mendon se mund të ndihmohet. Ne jemi gati të theksojmë se nuk ka asnjë, se njerëzit ndoshta kanë edhe komplekse, nuk ka absolutisht asgjë të kërkosh ndihmën e një profesionisti, sidomos të shëndetit mendor, është gjëja më normale që mund të bëjmë, apo jo? Është më normalja dhe do t'i vi normalisht të gjithve. Nëse ne heqim paragjykimin, ne do t'a shikojmë ashtu si që vrapojmë për të kërkuar ndihmë se po na dhem zemra, dhe është motori i organizmit, prandaj dhe vrapojmë, e njohim mirë rrezikun, duhet vrapojmë edhe për shqetësimin më të vogël që ka lidhje me sistemin nervor, sepse truri është si gjithë organet e tjera dhe ka të drejtën e vetë të ankohej, kështu që dhe ne duhet patjetër t'ia japim ndihmën sa më shpejt jetë e mundur, në mënyrë që të shmangim dhe kohën e vuajtjes tonë, po dhe çdo lloj komplikacioni që si çdo problematik, nëse zgjat zgjidhjen, do zgjasi edhe rëndesën. Kështu që sot duhet patjetër ta shikojmë shëndetin mendor si prioritet. Prandaj ndihma nuk do mungoj, jemi të gatshëm, jemi një armatë e tërë
për të ofruar këtë ndihmë sa më shpejt të jetë mundur. Të falenderoj shumë që pranove të zhvillonim të bisedë. Edhe të uroj punë të mbarë dhe suksese më tej. Faleminderit. Punë të mbarë dhe për ju falenderim gjithmonë për mediat që na mundëson të japim mesazhe. Ju falenderoj shumë. Mirë dëgjofshim. Edhe për ty gjithë mirat dhe për gjithë familjen tënde. Faleminderit. Mirë dëgjofshim. Kemi qenë në një bisedë telefonike me mjekë psikiatren Ariana Reli, e cila u pyet rreth situatës ku aktualisht ndodhemi, rreth pandemisë, panikut, ankthit, stresit që na ka kapluar këto ditë dhe e falenderojmë shumë. Ndërkohë ju vazhdoni që ndroni në Radio Kontakt nga unë Silva, miru dëgjofshim.